Dhe kemi dhe një të tuar special që shpresojmë të na inkuadroj një prej kamerave. I ftuari special është përfaqësuesi i qeverisë në këtë tryezë dhe në këtë proces, nuk është sonte, kështu që kemi dytësin e tij, dytësin e Zotit Cakaj. Unë kam bërë përpjekje për të patur një përfaqësues në cilin do nivel të ministrisë së jashtme dhe të Europës. Për të na folur për integrimin, çfarë po ndodh, pset dhe sepset e ti, dhe kam ndeshur një refuzim i cili ka qenë i sjellshëm, me thënë të drejtën, përfaqësuesja e shtypit dhe marrëdhënia me median me cilën kam folur ka qenë e sjellshme, por rezultati është ky që nuk e kam një përfaqësues të qeverisë për të na thënë se çfarë po ndodh, jo për të më thënë mua, po sigurisht për t'i thënë opinionit publik, pra për të kaluar për te heshtjes dhe për të kaluar për te propagandës.